Ju tha Bashkimit Evropian vafshi në djallë. Çfarë kuptojmë nga këto qëndrimet e kryeministrit në forumet të tilla që kanë qenë të njëpasnjëshme gjatë kësaj periudhe në fakt? Në fakt ngjarja e javës për raportin Shqipërisë me Botën ka qenë kjo. Dhe ndjenin time kancelarit kryesore perëndimore kanë qenë shumë shqetësuara dhe kanë pas raporte nga Shqipëria. On, ne jemi të kontaktuar prej dy prej tyre për bërë edhe raportin lidhje me domethënien sepse kanë shumë vështirë për ta kuptuar edhe shqip dhe anglisht. On, edhe shprehen e përdorur edhe konceptin e martesave që është bërë trendi dhe konceptin që nuk kemi nevojë për ju dhe batutën e famshme që ta marrë Turqia vejen dhe pastaj do pranohemi. On, gjërat e tilla tregojnë dy, on, ne japim dy lloj shpjegimesh. Spari që zoti kryeministër nuk po sidhet si kryeminist. Mund thuash, këtë mund t'i thotë një aktor i portokallis ose mund t'i thotë një tifoz sporti që duke parë me birën përpara një ndeshje, po s'mund t'i thotë kur kryeminist i Shqipërisë, në vendin më pro-europian të Evropës dhe në një vend ku nuk kemi alternativë B dhe i kemi një etike Bashkimin Evropës, kështu që shpreha vafsh djallë shkon për këtë që thon këtë gjë, jo për Evropën, për dhe për perëndimin. Dhe së dyti duhet shkojë për këtë që e bën këtë gjë, jo për Evropën, për perëndimin. Së dyti, Shqipëria duhet jetë serioze kur reagon. Ne nuk jemi vendi që i kemi bërë detyrat për 10 edhe dikush na ka hyrë në hak. Ne jemi një vend që Europa na mori përpara, na bëri reformën drejtësi, na ndihmoi për tërmetin, na ndihmoi për pandeminë, na ndihmon për të gjitha, ne arreston kriminalet, ne sill dosjet e gatshme. Mbi tavolinë do thotë ju lutem bëni diçka për të ndaluar dhe tani këto lloj rrethanash ne duhet jemi me notë minimale që na kanë dhënë, ne duhet jemi të kujdesshëm. Pikërisht, ne duhet sillemi shumë modest, me këmbë tokë dhe të kemi strategji afatgjatë, sepse ky është investim kundër frymës europiane në Shqipëri. Dhe detyra e kryeministit është bërë krejt kundërtën, madje e ka detyrë funksionale për shkak strategjisë sigurisë kombëtare, që të investoj për frymën europiane në Shqipëri, jo për frymën anti-europiane në Shqipëri. Dhe në kush e ku ne s'kemi parlament, për shkak për këtë s'ka fol opozita, shumë interesante. S'kan fol as parlamenti, s'kan fol as strukturat, madje nuk ka pas komente edhe nëpër media. Se ne e marrim mirëqen që i lejohet gjithçka, po ky është kryeminist i Shqipërisë dhe ky na përfaqëson ne. Kjo është fytyra jonë kur takon me perëndimin. Ne për kemi përkrahur kryeministin sa herë që ka mbrojtur interesat e Shqipërisë në një vend me dinjitet në shtete të ndryshmetra në kryeqytete. Por ky është një nga ato raste që ai meriton kritika dhe kritika të forta. Dhe uroj që kjo retorik aventuriere dhe amatore në politikë të marr fund dhe të rikthehet detyrave që ka një kryeminist për të shkuar në Bruksel me gjërat e kryera të shtëpisë. Dhe për të treguar realist edhe në kërkesa dhe në strategji dhe në qasje. Dhe shpresojmë që në mos fillojmë shtatorin me një krizë të re politike, pastaj që të kërkojmë Brukseli për të negociuar krizën e re politike. Nuk e kuptoj edhe mungesën e reagimit për shkak nga ambasadori i delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri për një deklaratë të tillë skandaloze. Shpresoj që ambasadori ka në një hall më të madh për të sqaruar ose për të marrë, ndërkohë që atakohet direkt Bashkimin Evropian dhe ai nuk përmendet fare. Me deklaratën e kryeministrit Rama. Po, pikërisht.